Të dashur në zonës, mësues dhe prindër. Uroj tjeni të gjithë, mirë, me shëndet, dhe tjeni duke kaluar pushime sa më të mbara. Sot po ndaj me ju një vendim të rëndësishëm, të cilin e kemi diskutuar ditët e fundit këtu në Ministri, pas i morëm shumë shqecime e sugjerime spontane prej jush. Me njëherë, kur publikuam udhëzuesin për fillimin e mësimit plotësues për periudhën nga data 1 dhe në 10 shtator 2021, na erdhën plot reagime dhe komente nga mësues dhe prinder. Me shqetsimin thelpsor se kjo periud, praktikisht vetëm 7 ditë mësimi, janë të pa mjaftueshme për të plotësuar mangësi të kryuar nga një vit shkolor tepër i vështirë në situatë pandemija, si që ishte viti kaluar. I trajtuam këto shqetsime me shumë prioritet dhe ngritëm një grupë pune me përfaqësues jo vetëm nga Ministria, por edhe nga Agencia për Sigurimin e Cilsis Arsimit Para Universitar, nga Drejtoria e përgjithshme Arsimit Para Universitar, dhe ky grup pasi i vlerësoj edhe njëherë holësisht programet, analizat, raportet e vitit kaluar për këtë qëllim, si dhe duke konsideruar që disa zona aplikuan mësimin online pandër prerje për gati 2 muaj, arriti në konkluzionin se mësimi plotësues do të ishte vërtet shumë tepër rezultativ nëse do të zgjerohej me dy javë të tjera në muajnë shtator. Dhe në zënsit do tjenë akoma më shumë të përgatitur për filimin e vitit të rishkolor nga pikpamja e njohurive dhe aftësive të nevojshme. Në të njëjtin për fundim, arriti edhe një grup anketuesish me vetju të dashur në zonës. Kështu pra, kemi vendosur përfundimisht që viti i ri shkolor 2021-2022 të mos filloj në datën 13, por në datën 27 shtatorë. Dhe këtë shtyrje prej dy javësht të mësimit, ne e kemi reflektuar sigurisht edhe në strukturën e vitit shkolor për të gjitha nivellet e arsimit para universitarë. Konkretisht, për arsimin bazë nga klasa e parë dheri në klasën e nëndë, mbyllja e vitit shkolor shtyhet nga data 8 në datën 17 qërëshor 2022. Për arsimin e mesëm të lartë, klasat e djeta dhe të njëmë bëdjeta, mbyllja e vitit shkolor shtyhet nga data 5 në 24 qërëshor 2022. Ndërsa për maturantët, pra klasaj 2 mbëdjetë, Mbyllja e vitit shkollor shtyhet nga data 1 në 8 qërshor 2022. Dua të theksoj, sidomos për të gjitha të aprindër që me të drejt mund të shqetsohen nga këvendim, shkolla do tjet e hapur që në datën një shtator dhe mësuesit do tjel aty me kohë të plot. Gjatë kësaj periude do të zhvillohet jo vetë mësimi plotësues, por ne do të kërkojmë nga të gjitha shkollat, që të hartojnë një program të detajuar veprimtarish, sportive, arktuese, apo artistike kulturore, në mënyrë që nëzënsit, ata që dëshirojnë të shkojnë në shkollë gjatë muajtë shtatorë, të angazhohen në mënyrë aktive në këto veprimtari. E përsëris sëris edhe njëherë, nëzënsit nuk janë të detyruar të shkojnë gjdo ditë në shkollë, ndërsa mësuesit dhe të gjitha stafet shkollore janë të detyruar, dhe kanë përgjeqësin jo vetëm të mirëpresin në zënsit, por të respektojnë dhe të zbatojnë me përpikmëri të gjitha udhëzimet dhe programet që do të hartohen për këto period. Si dhe të njoftojnë regullisht prindrit për programin e detajuar të veprintarive. Dua të ju siguroj që ne si ministri së bashku me të gjitha strukturat tona në të gjithë vëndin, do të punojmë maksimalisht gjdo dit dhe do të marim të gjitha masat për të garantuar një vit shkolor të sukses Dhe së fundi, më lejoni të saktsoj dhe një herë që të mos kryojmë as një keq kuptim të këndzënsit, prindrit, apo dhe media dhe opinioni publik, që viti i ri shkolor 2021-2022 filon në datën 27 shtatorë. Por, shkolla do tjetë e hapur për nëzënsit që në datën një shtator 2021. Falimderit dhe shumë sukseset gjithva.